te lutem, Izote. Mëshirosos. Në është të më të parë shërkosh. O përëndi i shpirtrave dhe i çdo trupi, që shkele vdekjen, dërmove djalin dhe i dhurove botës jetë, ti, o Zot, prehe edhe shpirtin e shërbëtorit tënd të fjetur Gjergjit, në vend të ndritshëm, në vend të blertë, në vend freskie, nga ka ikur dhimbja, hidhërimi dhe pshërëtima, çdo mëkat të bërë prej ti, me fjalë, me puna, me mendje, fale si Perëndi i mirë dhe njëri dashës, se s'ka njëri që të rroje të mos bjerë në mëkate, se vetëm ti je pa mëkat, drejtësia jote është drejtësi në jetë, dhe fjala jote është e vërtet. Se ti je ngjallja, jeta dhe prehja e shërbëtorit tënd të fjetur, Gjergji, o Krisht Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë lavdin, bashkë me atin tënd pa fillim dhe shpirtin tënd të rëshenjtë, të mirë dhe jetëbërës, tani e për ere në jetë të jetëve. Amin. I përjetëshem kujtimi ytë, i përjetëshem kujtimi ytë, i përjetëshem kujtimi ytë. I përjetëshem kujtimi ytë, i përjetëshem kujtimi ytë, i përjetëshem qëtë kujtimi ytë, i përjetëshem. Aksiomakaris,